Gjukata kushtetuese do të gjvilloj me 22 nëntor një seans për shqyrtimin e kërkesës së partis demokratike për shpallin si antikushtetuese të ligjit të vetingut. Pd. Puventi dhe Unioni Gjushtarve do të paracesin argumentat pro dhe kundur ligjit për vlerësimin kalimtar të gjushtarve dhe prokurorve. Një burim nga Gjukata kushtetuese tha për njësë 24 se nëse me spallve do të lindë ndonjë pa qartësi do të i dërgojët material shtes në Komisionin e Venecias ndonë se të tantarët e kësaj gjukate e vendosën për pezullimin e ligjit dhe ju drejtuan Komisionit të Venecias për mendim, duket se kjo nuk e pengon as pak kushtetuesen të dëgjoj pretendimet e palve. Kras partiz demokratike e cila ka bërë ankimimin dhe kërkon që ligjit të shpalet antikushtetues, gjukata kushtetuese do të dëgjoj dhe pretendimet e kuvendit, si dhe të unionit të gjushtarve, të cilin e legjitimoj si pale interesuar në proces. Me gjitha të, nuk do të ketë një vendim për fundimtarë, për para ardhje së opinionit nga Komisioni Venecias, ndërko Unioni Prokurorve të Shqipëris ka vendosur të mbledhë me 5 nëntore asamblejnë e përgjithshme për të vendosur nëse do t'i drejtojnë ose jo gjukatës kushtetuese me kërkesën për t'u pranuar si pali interesuar në proces. Pak dit më parë gjukata kushtetuese vendosi të pezulloj ligjim për i vlerësimin kalimtar të prokurorve në Republikën e Shqipëris dhe i drejtojt Komisioni të Venecias për mendim nëse ligjim në fjalë është në përputhje me Konventën Europiane për të drejta të njeriut. Në Komisionin e Venecija, skra Ligjit, është dërguar dhe një relacion me pretendimet e një të pestës o deputetve me firmate të cilve u paracita nkimimi në gjukatën kushtetuese.